Universiteti Western Balkans në Tiranë hapi dyert për brezin e parë të studentëve. Në ceremoninë e fillimit të vitit të ri akademik, dekania e studentëve Irma Gjana i uroi atyre mirëseardhjen. I gjithë stafi i Western Balkan University i kuron të gjithë studentëve citanët, por jo vetëm, një vit sa më të mbarë, suksese dhe një dedikim drejt punës për bashkët. Ditën e parë studentët u njohën me mjediset e universitetit, pedagogët dhe njëri tjetrin. Ndërsa në vijim tregon dekanja Gjana, mësimi do të zhvillohet me grupe të vogla, me qëllim një mësimdhënie cilësore, në përfundim të cilës të mos prodhohen thjesht diploma, por të rinë të aftë për tregun e punës. Për çdo grup do ketë grupe ndoshta dhe më të vegjël, 10-20 persona, do ketë pedagog që do jenë të fokusuar tek ta. Në këtë mënyrë dhe mësimdhënia do bëhet më cilësore, ata do kenë mundësi që të zhvillohen, profesorët nga ana tjetër do kenë mundësi që të shohin se kush ku e ka prirjet e tyre dhe t'i ndihmojnë nëse ata do kenë vështirësi. Ky është i gjithë koncepti. Kemi dashur që ata persona që neve vinë, që jemi shumë të lumtur të themi që i kanë mesatarët shumë të larta, të jenë persona që kur të dalin në fund të sistemit universitar të jenë profesionistë të denjë. Kjo do të arrihet përmes një stafi të kualifikuar, kurrikulave të zgjedhura dhe teknologjisë së fjalës së fundit. Mësimdhënia e tyre që do bëhet në lëndë të ndryshme me teknologjinë e fundit, për shembull me tavolinat anatomash, me pajiset më të fundura të anatomisë, me laboratorët e tjerë të cilët janë të gjithë të pajisur me fjallën e fundit të shkencës, po ashtu dhe kurrikulat që janë përshtatur me kurrikulat më të mira në bot, janë të gjitha vetëm për studentët. Stafi akademik po ashtu është shumë i angazhuar, është staf shumë cilësor, janë kërkues shkencor shumë të mirë që do i qëndrojnë shumë pranë studentëve. Integrimi leksioneve me praktikën profesionale në spitale është në fokus të mësimdhënjes në Universitetin Western Balkans. Institucioni më i ri arsimit të lartë në vend ofron programe të ciklit të parë, të dytë dhe të tretë të studimit në fushën e mjekësisë, teknologjisë dhe inovacionit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.